Përparim? Çfarë leximi i bën? Më duket një deklaratë korrekte nga ana diplomatike për mendimin tim, por ne kur bëjmë paragonin fatikisht ose më themi krahasimin, e bëjmë me vitin 2021. Që me thënë të drejtën, deklaratat e së kohë të ambasadës amerikane, që automatikisht presupozohet që janë deklaratat e Departamentit të Shtetit, kanë qenë inuzuale, pra nuk kanë qenë zakonshme, kanë qenë një standard tjetër, dohani bar, nuk e di, kanë qenë sa deklarata fatikisht të ish ambasadorës, të cilat nuk ishin aq korrekte, po themi nga ana diplomatike. Po. Ndërsa duke sikur tashmë të paktën ambasada ose më themi përfaqësuesit në Shqipëri të Departamentit të Shtetit janë kthyer në hullin diplomatike. Dhe si shikojun këto deklarat, ose ajo që është quajtur një urim, mu më duket një urim pa urim, ose, si thot populli, një urim sa për të larë gojën. Po. Kanë përshëndetur normalisht populli shqiptar për zgjedhjet, se çfarë kishte për të lloj përshëndetje nuk e di, po në rastin konkret nuk kanë uruar fituesin, por nga ana tjetër nuk kanë lënë asnjë shteg, paktën në këtë deklaratë kaq shkurtër, sado që ne ta analizojmë si doni ju, nuk kanë lënë shteg edhe për opozitën në lidhje me ndonjë abuzim që mund bëhet për sa i përket. Po, këtu ndalu pak, se me drejtë, po t'i referohemi reagimit të mos gaboj 28 prillit 2021. Nuk e di kur u mbajtën zgjedhjet atëherë? 25 prill. Pra reagimi ka qenë shumë më i shpejt. 3 ditë pa, këtu është gati. Duket që ambasada aktuale nuk është vetëm sot, ka kohë që është pothuajse në heshtje. Jo në heshtje, s'ka ambasador, pa dyshim. Këtu vlerësohet, urojmë popull shqiptar edhe në atë reagim për zgjedhjet e fundit dhe mezi presim për të vazhduar bashkëpunimi, partneritetin e ngushtë me kryeministrin Rama dhe me... Që ta mbaroj, vetëm një fjali se pastaj do e lej doktorit. Pra, unë besoj që me këtë, po themi përshëndetje ose deklaratë të shkurtër, normalisht edhe ambasada nuk ka dashur të hyrë në këtë debatin akoma të nxehtë, se nuk ka përfunduar akoma, nuk është certifikuar akoma, po themi... Edhe një më lë pak mesazhin, lutem Regjia. Nuk kemi certifikim të brendshëm akoma të procesit. Pra, kemi një rezultat paraprak të KQZ-s, pra të miratimit të tabelave, jemi tek pjesa ankimeve dhe besoj që është korrekte, duke pas parasysh që tashmë do kemi ankimimet, do kemi raportin përfundimtar të ose BEODIR-it pasi të certifikohen, po themi zgjedhjet nga KQZ-ja, pasi të përfundojë procesi deri në gjykatë pra nga kolegji zgjedhor, dhe më pas ndoshta mund të kemi edhe një urim tjetër. Në 2021 fatikisht në momentin që është betuar ose më themi ka kaluar qeveria pra në parlament, është votbesuar, ka pasur edhe një deklaratë ose një urim aso kohë nga ambasada. Pra, urojmë qeverinë e re etj. Pra, ndoshta me kalimin e kohës do kemi dhe një deklaratë tjetër. Ky reagim i sotëm e mbyll përfundimisht kapitullin e zgjedhjeve apo jo? Nuk e mbyll, por ama nuk lë shteg minimalisht për abuzim për thënë që shiko, me këtë lloj urimi do të thotë që nuk jeni zgjedhje apo tjera, nuk shikojmë. Pra, minimalisht nuk shikoj ndonjë indicje realisht që të jetë këtu. Por themi që do vazhdojmë partneritete, nëse duam ta bëjmë një analizë të vogël, do të thotë që partneriteti do vazhdoj me, po themi, me këtë qeveri. Është ende herë për nxjerrje. Ne kemi dhe një, shiko, ne kemi, besoj që jemi nga vendet e pakta, që kemi këtë lloj paradoksi kushtetues. Tashmë kemi 2 parlamente, se pas disa ditë do mbledhet dhe parlamenti i kaluar, po themi. Kemi parlamentin e sapo zgjedhur, që akoma nuk është certifikuar në mënyrë përfundimtare, dhe kemi 2 qeveri, një dhe një tjetër që pritet që të vi. Se si do vi apo jo? Se askush nuk e ka ngritur këtë problem, po me thënë drejtën është nga paradoksi. Në fakt, nuk ka sens që një parlament pasi ka shkuar në shtëpi, na maj do presim në shtator, më pas... Avokat, këtë ngrite si avokat, besoj, edhe këtë drejtë. Një parlament që ka shkuar në shtëpi në datën 11 maj, si mundet të funksionojë deri në shtator. Kjo është çudi e madhe. Transicioni në parlamentin britanik është 24 orë. 24 orë. Pasi 24 orëve. Pra duhet kishte rëmbra. Të nesër mblidhen direkt deputet të rinj. Kështu që vëzhgimi ynë si gazetar, po edhe juristi Çaça është i saktë, por nuk mundet të shtyjë një parlament jo për të krijuar hapësirën juve, asnjë vend normal. Është tranzicioni që bëhet në SBA me presidentin, po ajo është tjetër gjë. Ky lloj paradoksi kushtetues për mendimin tim më problematik do të ishte nëse do kishim pasur rotacion atje. Që vazhdon qeveria tjetër. Ka ndodhur me vendime të çuditshme me pikërisht pra këtë po them,